Nuk jam në kopshtin e Edenit, jam në Bodrum, në një tjetër ekskluzivitet të Sava Tours. Vuaja Shtorba është një hotel i cili të jep një lloj paqe dhe relaksi. I ka që të gjitha këtu brenda sepse ofron ultra all inclusive, pra çdo gjë pa e vrarë mendjen fare. Ka mbi 300 dhoma, të cilat janë nga ato superiore deri te ekzekutivet. Fantastike, panorame mrekullueshme, çdo gjë në shërbimin tënd. Madje që në momentin e parë që do të hyni në hotel, do të keni asistentin tuaj të pushimit. Një hotel i orientuar drejt familjes, sepse gjithë secili do të gjejë hapësirën e tij. Për çiftin, për bebet, por gjithashtu edhe për fëmijët, ata të cilët janë adoleshent. Do të ketë aquaparkun ku do të argëtohen, por jo vetëm. Fokusi në Vuaja Shtorba është edhe restoranti. Pse? Ka 8 restorante, njëri që është kryesor, por edhe 7 a la carte, me menu meksikane, me menu turke, me menu aziatike, me menu japoneze. Çdo gjë do të keni mundësinë që ta shijoni këtu, përveç se natyrës, sigurisht edhe qëndrimit tuaj. Nuk është natyra në funksion të arkitekturës, por është arkitektura në funksion të natyrës. Siç e shikoni, kjo është vetëm njëra prej dhomave. Madje do të keni mundësinë që të gjeni pishinën tuaj private dhe të gjithë hapësirën e nevojshme që të bëni pushimet e ëndrave. Çdo gjë në privatësi. Pushime dhe plazh, të dyja bashk, ka një vijë bregdetare prej 300 metrash, ka pishinën kryesore që është një mrekulli, por gjithashtu edhe pishinat që janë të dedikuara vetëm për dhomat, patjetër ekzekutive. Do keni mundësinë që jo vetëm të pushoni ju, të laheni ju edhe të freskoheni, por edhe fëmijët nëpërmjet aquaparkut apo dhe pishinës së fëmijëve. Dhe për ju që keni këtë verë muajin e mjaltit, Sava Tours ka menduar bashkë me Vuaja Shtorbën të ketë shërbime speciale vetëm për ju.
e pat edhe ju, e pat që Flori ishte i lumtur atje edhe, është i lumtur edhe këtë ditë në pushime në top. E kuptoni që sot nuk do flas fare, ori do të tregoj vetëm nëpërmjet emocioneve të mia se të materialit se si ja kam kaluar në këto fillimet pushime on top. Po shiko, nuk shikoj disa miq që krijova atje, disa ke ide. Ishte guida fantastike njëherë që kishe që shoqëronte dhe e falenderojm dhe atë që bëri të mundur që ne të eksplorojmë pak Bodrumin në mënyrë që gjithë ata që do ta zgjedhin si destinacion nëpërmjet Savaturësit, të dinë edhe çfarë mund të shohin edhe të eksplorojnë dhe sa vende të bukura kanë në Bodrum. Se është një mix edhe i detit, mix edhe i hoteleve, po mix edhe i le të themi kësaj guidës historike. Ma tregu pak ndjesinë e parë me të shkuar. Lare mos fal, sapo shkova atje, e para fare një herë më priti ai zotria direkt kështu me atë pankartën, edhe më tha Flori, më tha mua pushime on top. Ai yes, nga Sava. Diva. Nga Sava. Tha, diva i pushime on top. Hyra, unë futi direkt te furgoni, u futa te furgoni, thash ku po më çon për një moment. Ku furgon, referohesh atyre shuttle-ave që kanë ata shuttle për transport. Po pra, shuttle luksi. Dhe ku arritë pastaj? Të gjitha pasaj kisha 6 vende vetëm për veten. Time, i thash, po, mbushni qik njërë se unë jam suar me njërë. Po, po, e dinin ata që i ke këm të gjata, tjetë kishe vënd për ti shtrirë, kupton? Më qoj direkt. Të dalin asë në plan këmë, më qoj, në të kamera. Më qoj direkt tek hoteli, si që isha kështu? Tani, një nga hotelet, resortet, rezidenca shumë luksoze, të cilat mund të shijoni edhe të qëndroni, një i pari është Kaja Palazzo Leshik. Po, Kaja Palazzo. E the super sakt, sepse aty çdo gjë të dukej sikur ishe shik, të dukej sikur ti futesh në një Leshik. Leshik. Po përpara se të shkojmë te Kaja Palazzo Residence Leshik. Resort and Residences. Leshik. Leshik. Dija, unë e di që ti do të fusësh një hotel tjetër, por unë mendoj që të fusim fisë hotelin e parkut ku ti ke arritur. Ah, po. Se si mpritën, sa po hyra aty. Po. On tha mua, you are the journalist? Oh, you are the one and only. Ti je, njëshi, njëshi. Ti më tha mua, ja i tha që s'do të bësh më pushime on top? Po, mas, që jeshtë të pyti për mua. Së thamë se erdi ti, për shumë, se erdi ajo, bukur roshja, shtatë lartë. Ajo që i ka dalë klavikula dhe i shkëlqen. Se ma ka lyre Flori me vaj lajthije. Me vaj lajthije. Pse? Pse do thoni ju nuk pyetën? Se do shikoni në vazhdim se çfarë ka bërë kjo pa mua në Antalya. Po s'është sot dita? Jo, sot jemi vetëm me Florin se doja të tregoj si e korruptova, kështu që ta shohim pak edhe Florin ton në Kaja Palazzo Residence Leshik. Mes shumë alternativave luksit këtu në Bodrum, me Savaturës zgjodhëm që t'ju prezentojmë Kaja Palazzo Resort and Residences Leshik, ku do t'kalojmë pushimet tona, ashtu si që bëjnë të gjithë personajet publik në Turqi. Si që shikoni, interiori është totalisht ekskluziv. ...65 dhoma standarde, 12 rezidenca. Kjo në fakt do tjetë dhoma ime ku unë do të kaloj sot natën. Duhet kështu për pushime on top. Në gjitha të t'ju tregoj edhe pak pamjen jashtë. Kot nuk kemi thënë pushime on top, po si që kuptoni, këtu ka një natyrë të jashtëzakonshme. Pra, gjen një relax, një qetësi,
dëgjohet vetëm pak ajo zhurma e valve, edhe natyra totalisht egzotike, sepse arkitektët që kanë punuar në këtë resort janë më të mirët të Turqisë. Bodrumi në fakt është një vend i cili ka shumë jetnate, ka shumë gjallëri. Ndoshta paqen do ta gjeni këtu te ky resort dhe jetën e natës pasi të largoheni nga këtu. Është e gjitha një eksperiencë më vete për familjen. Pse e them? Sepse ka një kombinim të mirë edhe të pishinës, sigurisht me pamje me qetësi. Dy pishina, të cilat janë në hotel, por ndërkohë nga ana tjetër është edhe deti mrekullueshëm për ata që duan një det të kaltër, që sigurisht ky resort e ka edhe për shkak të vendodhjes fantastike. A mund të quhet luks nëse nuk ka spa? Sigurisht jo, ka një super spa. Rëra e imët dhe e bardhë dhe kombinuar me ujin e kristal të Bodrumit e bën qëndrimin këtu në Kaja Palazzo Resorten Residences Le Chic absolutisht magjike. Kur e mendon në fakt për detin që gjithmonë njerëzit kanë qenë skeptik, prandaj u thash edhe pak më përpara që pozicioni ku ndodhet ky resort është i jashtëzakonshëm dhe kjo kuptohet pikërisht nga pastërtia e detit. Edhe panorama, shikojeni panoramën. Restorante a la carte, si që shikoni, në njërin për tyre unë jam ullur sot, sepse do të dërkoj, me shefat më të mirë të guzhinës. Resorti ka përzjedhur që të japë të gjithë eksperiencën e gastronomisë ashtu si që duhet, sepse një nga tre vëndet ku do të shërbehet është i bufe në cilësin më të lartë të mundshme. Qëfar t'ju themun tjetër përvesë se kjo është eksperiencë që ju duhet pa tjetër që t'a kaloni. Kur ma tha Sava nuk është se besova shumë, po do t'i që ka filluar t'i lezetoj kjo edicioni i fundit i pushime on top.